shqiptarët shprehen se nuk janë të lodhur nga të njëjtat figura, duan figura të reja, ku janë djemtë dhe vajzat e reja që të vinë dhe të marrin dorë fatet e vendit. Dhe kur vjen një djalë i ri, i shkolluar jashtë si zoti Kolliçi, i kulturuar që sjell një mënyrë tjetër të politikbërjes që nuk e kemi parë deri tani nëpër televizionin, për media, pra publiku nuk është i bombarduar me të, publiku fillon dhe stepet, nuk ka besim tek të rinj. Nga njëra anë kërkon të rinj, nga ana tjetër thot po kush janë këta të rinj që do na vinë? Po, nëse do të kishim sociolog ose një psikolog, pa diskutim, edhe më saktë se unë, por të paktën për aq sa ne njohim aspektin sociologjik dhe psikologjik, jo shqiptar, po të çdo aspekti njerëzor, çdo votues. Prejta që u bëni, ose të bëni shumë i saktë, por ka vetëm një hile të vogël. Ata nuk janë të trembur nga i riu Belin. Ata janë i trembur aso i riu Nardi, apo i riu Kaldin, apo i riu Përnas. Ata janë të trembur nga fakt që nuk e kanë provuar, dhe prandaj kjo është një element që kërkon, do të thoja, një ekuilibër. Unë, pra që posa jam marrë me politikën aktive dhe kam patur fjalën time, kam kërkuar dhe kam thënë, do figurë e re që vjen dhe lançohet në politikë, duhet vijë dhe tjetë lançuar dhe mbështetur prej kohësh mediatikisht, nga strukturat apo nga mekanizmat politikë. Sepse ditën që do të hedhësh në garë një personalitet, një figurë, duhet që ky njeri të mos jetë i vjetër, po duhet të jetë i njohur, sepse njeri unë vetvete ka frikë nga e panjohura. Se ne kemi frikë të ecim natë? Kemi frikë nga errësira? Jo, nuk shohim natë. Por nëse do të kishim domethënë infrat e kuqe të vëna qoftë në konceptin e dylbiva apo ta kishim natyrale, ashtu si dhe kafshët nuk do kishim asnjë shqetësim nga nata. Pra nata nuk është frikë sepse është errësirë, është frikë sepse ne nuk e njohim terrenin ku ecim. Dhe kjo na krijon stepjen. E njëjta gjë ndodhet. Pastaj ndodh një gjë me publikun shqiptar, me votuesit shqiptar, kur e njohin një figurë, fillojnë dhe krijojnë e urrejnë apo e duan. Ndërsa të rinjt i paragjykojnë që në fillim pa i njohur. A ndodh që paragjykojnë politikan të rinj pa i njohur? Më thoni në cilin vend të botës nuk ndodh kjo? Po, është njerëzore, paragjykohen pa diskutim. Dhe në rastin e zotit Kolliçi, kemi një paragjykim të dy fisht. Sepse zoti Kolliçi, përveç le të themi pjesës që nuk është ish i njohur si Basha, ka dhe një problem tjetër. Tashmë përfaqëson një parti politike të djathtë shqiptare, Partinë Demokratike, e cila ka hyrë në disa momente le të themi ekzistence politike. Dhe kjo qasje, kjo përfaqësim i forcës politike, e rrit edhe pak më shumë skepticizmi nga i zotit Kolliçi,